Shpendët shtegtarë, kryesisht lejleku i bardhë, kanë mbritur tashmë në Gjirokastër për folezim. Platforma e folezimit e ngritur vitin më parë prej disa ditësh i ka mirëpritur. Biologu dhe njerëz i pedagogu pranë Universitetit të Qerem Çabe, Lavdi Hasani, shprehet se rikthimi këtyre shpendëve sjell impakt pozitiv për pasurimin e ekosistemit që përfshihet në territorin e Luginës së Drinos. Me ndryshimet e mëdha në mjedis, sidomos për mirë kohët e fundit, dhe një paksim si të thoshë veprimtarisë humane në këto zona, është kthyer qetësia dhe një farë mjedisi më i pastër, më cilësor, dhe kjo ka bërë që edhe ndryshimet klimaterike të favorizojnë kthimin e një së shpendë shtegtarë në liqenin e Virojit dhe në luginën e Drinos, ku një sër shpendë shtegrë si qarosat e egra në ujin e liqenin dhe lejlekut, cili është një shpend tashmë i rradhuar, por që ka filluar të populloj zonën e luginës Drinos. Lugina e Drinos përbën një habitat të mrekullueshëm për zogjtë shtegtarë. Përveç llojeve të shumta të zakonshëm që folezojnë në këtë zonë në periudhën e ngrohtë, kjo luginë shërben edhe si korridor për emigrimin e shpendëve. Rikthimi i këtyre shpendëve në këtë ekosistem plotson zinxhirin ushqimor. Kjo bën që të sigurohet biodiversitetit, dhe sigurimi i biodiversitetit siguron një gjatëshmëri më të madhe të ekosistemeve në këtë luginë. Dhe kjo ka të bëjë me mirë zhvillimin natyror të zonës. Kjo mund të ketë ardhur si rezultat i paksimit të veprimtarisë humane në këto zona. Në periudhën e emigrimit në këtë luginë kalojnë 10 lloje shpendësh, të cilët lëvizin për në territore të tjera.